Hoc, është një bindje... La. Kena mi përmen ketë. Bindje janë këto bindje të vjetra. Jo, ballafaqohemi ne sonë. Po. Nuk është punë. Po. Luksi kjo punë. Po. Kjo është. Kjo punë, do të thonë se ne ballafaqohemi, dëgjojmë çdo ditë. Po. Është një bindje, pa ty nuk mund të jetoj. Si e kishe komentu? Si feja e kishe komentu këtë fjalë? Ka një thënie. Kam dëgjuar diku në një monolog. Dhe më ka pëlqyer shumë. Nëse rrena një herë thuhet, rren ngelet. Nëse përsëritet, fillon të besohet për të vërtetë. Të vërtetë. Suno, nëse ja thu trunit se kur të rrin njerëzit nuk është shumë problem i madh. Rrena më e madhe kur e rrensh veten. Eksakt. Si mund ta rrej veten? Po çe tu e rren veten, po ti s'mund të jetoj. Rren është kjo punë. Kjo rren, edhe mos ja thuj. Nëse ja thun një herë vetes mund të harrosh edhe ngelet të rren. Më nësi thun një herë, e ke ndëgjuar një këngë, edhe i thon vetes po si do jetoj, i ke thon 2 herë, i ke thon 3 herë, edhe tani do me thënë në kokën tënde, truni jot, fillon të krijoj bindjen se ti me të vërtet pa ata nuk mund të jetojsh. E tash, kushdo që na ndëgjon. Po edhe ne ndoshta kemi kaluar në faza të tilla të jetës. Në një moment të caktuar kur kemi takuar një person, kemi llogaritë se krejt bota është ai person. I pazavencueshëm. Ky person dhe askush tjetër. Kjo dashuri e rrejshme. Dhe kur kjo dashuri, e këtu të kisha pas dëshirë, domethënë të kenë vëmendje të veçantë kushdo që na dëgjon. Kur kjo dashuri zën në vend, në zemrën e njeriut, ka një thënie Ibn Taymija në këtë drejtim, kur ka fol për dashuritë e tilla, për dashurinë e rrejshme, ka thënë angazhimi i zemrës boshe. Kur një zemër nuk është angazhuar me dashurinë ndaj Zotit, ndaj pejgamberit, do të angazhohet dhe do të mbushet me një dashuri që do të mendoj se çajo është këtë dunjoja, ç'këtij njerit, ose kësaj vajze, ose djali, nëse ja sjell 300 meshkuj tjerë si zavendësim, nuk ja plotësojnë. Pse? Sepse ky gabimin e ka bën këtë pikë, në këtë dashuri jo reale, në këtë dashuri që ky botën që është shumë e madhe e ka zvoglu tek një person. Dhe ky edhe nëse martohet, edhe nëse lidhet me dikë tjetër, fakti që kaq shumë hapësirë i ka lënë në zemër një person i caktuar duke se me i thon për shembull, po ti e dush më shumë se Zotin këtë. La ilaha illallah. Unë më shumë se Zotin të dua tëm. Po valla e don më shumë se Zotin. Se nëse Allah do ta dosh ti nuk do thosh që këtë bota është ky. Pa me hi ma të e gjithë bota jeti. Bota nuk ka kuptim. Dhe ti ke ardhur në botë për çat person. Ti ka ardhur në botë ose fokusi këtë jetës tonë çaj person. Çdo gjë në dunjë lidhet me çat person. E jeta fillon me ato dhe mbaron me ato. Ku shkon? Ku ke nis? Kush të rejti ti të veprosh dhe të krijosh bindje të tillë në jetën tënde? Mirë po, në qoftë se ndalemi tek tekstet, muzikat, do të shohim domethënë se problemi është gjesh muzikë që nuk e thot këtë. Neve që ne ka problemi i dënimeve tash ka vendos qeveria, ne që kemi problem me vënën, me rrimën, ne nuk i kemi këto probleme, ama 33 nuk i kanë këto probleme. Por neve mund na duken hegara, ama ai ka problem. Dhe ne jemi këtu. Dhe ne, sunullah, duhet jemi afër çdo triut. Janë të dashurit tonë, janë fëmijët tonë. Po merre ti statistikat, cilat janë arsyet më të mëdha të vetvrasjes? Vallahi billah. Mungesa e komunikimit, sepse ky nga rrethi, nga shkrimet, nga gjërat që i kanë konvenu këtij, që ndjej mallëngjim, ky ka ardhur deri në këtë pikë, të mendoj se s'ka botë pa ata. Dhe tash, kur ti mendon në këtë formë, mendon në këtë mënyrë, çfarë ndodh problemi? Problemi është se ti nuk mund të shohësh të ardhmë pa ata. Në moment që nuk shoh të ardhmë pa ata, një 15 vjeçarit ose vjeçares, një 20 vjeçarit, një 30 vjeçarit, nga këtu merr frym po të posti po. Merr me qella, merr frym. Se ju dum, këtë rinin ju dum. Merr frym edhe një gjë të pyes. Sa vite ki?
kam 20. Po deri 20 vjet si jetove pa ato. Kemi jetu edhe 20 tjetër. Bile më të mirë kemi e gjetë. Po mirë, përsëri i kthehemi. Tash nuk mund pa ato. Po pse ti duhet ja kushtoj jetën dikujt që nuk ta di ti vlerën ti? Çka po më kënaq kur po e thu. Pse Pse nënçmon vetin? Pse ti duhet ta llogaritish veten tënde aq të pavlerë sa të vuj për dikon çfarë vlerë ka i përballë teje. Nuk ka asnjë vlerë, ndoshta ti mund të kesh më shumë vlera, por fakti që ti ke vepru dhe ke punu në atë formë që ke kriju bindjen tënde se nuk mundesh, kjo i bie që ti nuk je në rrugën e duhur.